Të dashur shikues të MCN në televizion dhe sidomos ju që ndiqni natën me Ulonën, jemi edhe këtë të diel në shoqërinë e njëri tjetrit, do kemi gjëra shumë interesante. Unë jam shumë e lumtur sepse ka filluar kënga magjike. Mbas 2 muajsh do jetë festivali i fund vitit dhe më në fund do dëgjojmë muzikë të mirë. Se me thënë drejten me këto klipet e verës, përveç faktit që duket ka rënë një çik prurjet, po ato këngët të njëjta këngë për klikime, këngë për të bërë koncerte gjatë verës, kështu që na merr malli për muzikë të mirë. Ama, bashkë me muzikën e mirë, vinë edhe një që këto skandalet, jo po sherët, jo po pse më dhe ka shpik. E disi është punë, për para se të filloj festivali, sidomos kënga magjike, të gjithë artistët me njëri tjetrin, për backstage, për qafohen, o sa të bukur e ke këngën, o zemra ime sa të dua, bëjnë zemra njëri tjetrit në për Instagram, komentet gjithë dashuri, pasi i jepet pikët edhe shpallur fituesi, fillon e shikon që shajnë gjithë me libër shpije, në mos publikisht, privatisht më besoni që po, po pse qarë është kjo? Unë po t'isha publik dhe të aqa, është ka hipokrizi, është këto, këto njerës që deri para një muaj janë dashur, janë puthur, janë përqafuar, kur eventi përfundon, fillojnë edhe shahen me njëri tjetrin, jo po kjo nuk e meritonte, jo po unë e meritoja më shumë, kjo është bota e egër e showbizit, bota e egër e artit, që vjen në shumë forma dhe në shumë fytyra të dashur miq, po mos u bëni fare me rak për gjitha sherrat që do ndodhin, se pas sa muajsh do bëhen prap shok, do ke ndonjë interes tjetër në mes. Sa më përket mua, unë them fitoft më i miri gjithmonë. Dhe disi është punë mendoj që gjithë ata që marrin pjesë në për evente muzikore janë më të mirët kur e mendon, se të gjithë japin nga energjia e tyre, të gjithë japin maksimumin për të dalë sa më mirë, për të qenë sa më në formë, qoftë nga ana vokale, qoftë nga ana e spektaklit që japin aty në skenë. Se këtë vit më thënë drejtën kam menduar dhe unë marr pjesë te kënga magjike, se di që një jeshile do e merr ja sigurt, se kam mikun tim Mandi Vrapi aty. Po, çështja është nuk kam nerva me së drejtën që të rriti, futem koncerteve, shumë e lodhshme. Kjo është vetëm arsye, jo se nuk kam zë, se ju e dini që po të dua unë këndoj, namin bëj namin, fitoj këngën magjike, festivalin, Eurovisionin, po do thoni ju çka ka kapur kjo që po flet kaq shumë për të gjitha këto. E kuptoni më një herë gjatë emisionit edhe direkt tani te hajde flasim. Sot në Hajde Flasim kam dy vajza të cilat nuk janë bërë rastësisht bashkë edhe jo më kot janë aty të ullura për balë meje. Përveç eksperiences që do ndajnë së bashku, i lidh edhe eksperienca si modele, pa çka se njëra ka vite që nuk është më tamam me statusin e modele, dhe shta tjetra duke qenë edhe pak më re në eksperiencë, kam përshtypjen nuk mërzite daj shumë po t'i thuash ti je modele. Do t'jenë të dyja në skenën e Palatit Kongresave për të prezantuar në krah të Ardit Xhebres këngën magjike dhe unë nuk mund të mos të rija t'i pyesja se si u bën bashkë, se pse Arditi i zgjodhi ato, se pse ka pasur edhe pyetje gjithmonë kur Arditi zgjedh partneret e tij, thonë si ka mundësi që ka zgjedhur këto të dyja, pse ka zgjedhur këto të dyja? Kush janë këto të dyja, sepse nëse Matilda Mçinin e njohim prej vitesh tashmë, një nga vajzat do s'doje më të bukura shqiptare, ke qenë një do mbetesh, nuk i shpëtojmë dot. Faleminderit Aulona, faleminderit. Selim Bollati është një imazh më i ri dhe normalisht ka më shumë kuriozitet për të ditur. Shumë kuriozitet. Kush është, pse është, ç'ne vajti Arditi te Selin? Tani ti po bën një pyetje, mirë mbrëmë një herë. Faleminderit për ftesën edhe për interesin e treguar. Pa diskutim, ne jemi shumë të emocionuara, po po bën një pyetje pse, kjo pseja e famshme nuk do gjendet kur. Nëse do thuaj pse Arditi na zgjodhi ne, do duhej që edhe Arditi ishte këtu. Për te isha kas. Po, diçka ju ka thënë, pra kur unë dua të di më tjetër, do të ndaj. Po, si na e thash, si telefonoi, si u takuat. Se prap, pse Selinin e ka aty, kështu që, okay, e kuptoj që
Mund ta ketë pasur më thjesht i ka rënë në sy për 1-2-3 gjëra. Po ti ku gjeti? Un jam e bindur që Ardit Xhebrea kur bën vepra kaq madhështore me magji të jashtëzakonshme, jo për rastësi i bën gjithë komponentët së bashku. Por më tepër që dim që kënga magjike për 2 vite pati një pauzë dhe rikthimi i këngës magjike pa diskutim që është një nga evenimentet më të bukura që mund të ketë vendi ynë edhe për më tepër kur serviret nga një artist i jashtëzakonshëm si Ardit Xhebrea. Tani si erdhi, ku më gjeti, ku më pa? Nëse Selina është aty dhe kam knajsin tjetë gjdo ditë më Arditin dhe të marri eksperiencen e ti, mënyrën se si ai punon, mënyrën se si trajton çështjet, temat dhe sa bon sens shfaq ai në raport me gjdo gjë, besoj që edhe Matilda nuk është edhe aqe pa dëgjuar apo aqe pa parë në ekranet shqiptare, pavarësisht se Arditin në përshkrimin e ti e ka cilësuar. Në fakt, takimi i parë, unë hyra në temë direkt. Po, atë duhet, atë duhet, atë duhet, do më thuash të mos të shteroj pyetjet, se do në njerë që të ftuarit flasin dhe shteroj gjitha pyetjet. Ku t'i gjesh ato të ftuar që flasin? Thash, pa diskutim që eksperiencë... Njiheshe më parë me Arditin? Jo kaq shumë, sa në bëri bashkë kë projekt kaq magjik edhe kaq madhështor, por sigurisht një përshëndetje, ne e dim kush është Ardit Xhebrea, ndoshta ai shumë pak mund të di për ne, qoftë edhe për Ciptazi, për shkak të angazhimeve të shumta që ai ka, dhe shpesh ne dimë të punosh në media, do duhet që t'jesh në një farë kuptimi edhe motor i punës edhe i kujdesit për ta kryer sa më mirë misionin që merr përsipër. Dhe shpesh nuk na del koha të shohim ekranet e tjera apo projekte të tjera. Po takimi kështu konfidencial të themi me Arditin ishte në mars kur Joni Peçi vendosi të bënte një nga sfilatat e tij madhështore ashtu si çdi vetëm Joni Peçi dhe unë me kënaqësi pas 17 vitesh në pasarelat shqiptare e pranova ftesën për të qenë aty edhe në kuadër të një nostalgjie të një kënaqësie të kohës adoleshencës, të pasionit që kisha, thash pse jo, edhe ku ka më bukur të kthesh këto emocione, pikërisht me Joni Peçin, ne kemi punuar aso kohë shumë. Dhe kështu ishte dhe njoja me Arditin, a ishte pas kuintave, shumë detajist, shumë i vëmendshëm për të ndihmuar sa dupake dhe Joni Peçin që e gjithë ajo sfilata që bukur të shkonte perfekt ashtu si kundër Joni e kishë menduar. Kaq do të zbulor për momentin. Tani do dëgjojmë se si Selina. Olena do të rëgoj një gjë pak sekrete. Unë dhe Matilda jetojmë shumë afër me shtëpi dhe më bukur është që kur kemi marrë lajmin, dhe Matilda nuk duhet ta dinte që nuk duhet të tregonte mua, unë nuk duhet të tregoja Matildës për efekt surprize. Dhe ne takoheshim lajë si e mirë, sa bën mirë. Edhe të dyja dinin për njëra tjetrën dhe asnjëra nuk reagonte deri në momentin që do ndaj lajmi me të dyja. A, do të thonë arritet ta mbani? Po po, ne po. Ne po, ne ju besoj? Po po. Mos si erdhi ftesa, dua të di. Ftesa erdhi në mënyrë shumë të papritur. Kemi qenë në qershor, shumë afër mbylljes së sezonit të dielës dhe kishim për të bërë një takim Arditin për komplet tjetër gjë, punë, por jo, domethënë nuk më merrte mendja që mund të më propozojë një gjë të tillë. Dhe duke bërë bisedë krejt natyrshëm, sa ma shiko tha, kam dhe diçka për të unë kam vendosur që është. Qa është kjo këshu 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 më thaj që unë kam vendosur që këtë vit të jesh bashkë prezentuesja ime në këmbë magji. Dhe unë kam qënë këtë dua të dite, më mërë më ndjeta. Ua, më filloj zemra, vetëm kajsh, se këtë pjesë time nuk e tregova, por... Ta thua, shë dhe? Unë e pash, isha kështu ja, po drejtave, ja. Po talë është besoj. Tha jo, unë tha, kështu unë kam vendosën, tha, e kam menduar mirë, një ditë në shpi, po rria, tha, dhe i thashta dhe Anilës, dua së dhe. Unë kam vendosë se linjen të amarë këtë vitë, për jeshtë bashkë prezentu. Isha, e prika telefonin kështu, edhe thashtu Ardit, mësë të talë të njësë. Ka me e qëtë. Ardit, dhe dhe në tregot vërtetën, qëfar ke mendo, jo, jo, tha, e vërteta kështu është. Isha, nuk dija që të bëja, asë të falimderit nuk i thash më me, dhe që utuar isha, isha, va kjo është, e kam ndërruar, po e kam ndërruar, e prisja asë njerë, kur, nuk po dija dhe tani që po flasë, po emocionohem, isha,
E në fakt je si vërtet në fat, Selin, sepse je vetëm 22 vjeç. Të mendosh sa shumë kemi heshur ne për të ardhur. Pikërisht, pa eksperiencë, po them me ekranë, pa tjetër. Në përgjithësi të gjitha partnerët e Arditit e kanë pasur gjithmonë në eksperiencë. Unë profesion jam balerinë edhe sigurisht, por në emisionin që bëjmë, her pas here kemi bërë prezentime të ndryshme bashkë, kështu që disi nuk ishte provuar, nuk isha aq e papërkuar. Ditë nga ata që të merë kështu shorë, azi, jo. Po, gjithete, në kujtesën time, në kujtesën qofsha e gabuar, po në kujtesën time është e para balerinë e cila prezenton kra Ardit Xhebreas në këngën magjike, edhe Klaudia, pra nuk ka shumë Klaudia baletit. Kishte një background shumë të gjatë edhe si personazh publik edhe ndërsa ti je një vajzë e panjohur deri tani, domethënë gjithmonë e panjohur nëse ti je çdo të diel në ekran edhe në shtëpitë shqiptare. Po në këtë fush patjetër që jam totalisht new entry. Po që bravo. Bravo. Po, Matilda? Nisa pak se si ishte momenti që jemi njohur. Gjithçka ishte në thonjza, në mënyrë metaforike ishte gatuar, pikërisht gjatë provave të sfilatës Joni Peçit edhe pa diskutim edhe show-t të atij eventi. Sigurisht që Arditi të njëjtën ndjesi ja kishë përcjell bashkëshortes së ti, Anilës, dhe në kureshtje ndoshta edhe për shkak të natyrës time, përgjithsisht jam natyrë rebele, jam shumë e drejtë për drejtë, pa diskutim që ja vëmendje shumë të madhe gjërave dhe atyre të cilave marrë për sipër. Ndoshta edhe luku im disi ndryshe nga ajo çfarë ne shohim në realitetin shqiptar mund të ketë grishur vëmendjen dhe interesin e Arditit. Gjithçka mund të ndodh. Por për te i kësaj, a i kishë vendosër që pse jo, ta provojt jetë kjo dhe më afrohet në pas kuintave, te kësa bënim provat edhe nisëshim për të nesërmen për sfilatën në konfidencë, si për bëjmë biseda të formave të ndryshme për të kuptuar ndoshta dhe a i se kush është Matilda dhe sa mund të përshtatet edhe një partnershipi në skenë, të themi. Si do qoftë paktën si pas asaj që Arditi ka konfiduar, ka bërë një search, ka parë daljet e mia, ne Aulona sigurisht unë jam përpjekur të investoj në mënyrë më të mirë të mundshme në këtë profesion cilin e kam zgjedhur me dëshirë dhe përpiqem që çdo ditë të jetës time profesionale jo vetëm të jap pasionin, po të jap edhe mundësinë vetes që të rritem profesionalisht dhe të çoj në mënyrë të drejtë atë lloj misioni që ka gazetari. Asgjë nuk është e lehtë në këtë vend, po jo vetëm, besoj që kudo në botë ka vështirësitë vetë, asgjë nuk vjen e dhuruar, e falur, ti do duhet të impenjohesh, të punosh pafundësisht dhe të ndërtosh një identitet profesional, një emër, besoj është ndër më të rëndësishme se sa pjesa tjetër, të themi, e aspektit financiar. Dhe me sa duket aty Arditi teksa ka bërë search të daljeve të mia të ndryshme mediatike, ka kompletuar të themi atë dëshirën, po dua ta kem në skenë. Dhe ndalemi pikërisht në 28 qershor, atëherë unë e kam marr. Ora sa ishte? Kam përshtypjen është nga ato ishte ora 18:00. Është nga ato vende që është decisive, e ti thua çfarë ka ndodhur? Kush është ky? Unë pata një telefonat para dite, kështu ka nisur, është momenti që ne ti themi disa gjëra, janë të bukura në fund të ditës. Nga Joni Peçi kam një projekt, dikush ka një interes të të propozoj diçka, por si do qoftë do të shohim nëse do mundemi të koordinojmë ndo një orar për takim ditën e sotme, po unë besoj dhe uroj dhe jam shumë entuziast për ty, më tha Joni Peçi në telefon, që kjo gjëja do të shërbej dhe do të gëzoj pa mas. Më la në dilema. Nga mëngjesi dhe deri sa të shkoja, unë e kisha mister personin cilin do të takoja dhe që kish menduar për një projekt që mund të shënjonte një moment të rëndësishëm të jetës time profesionale. Nuk më shkonte në mendje asgjë, përveç faktit Joni Peçi, fusha e modës, ndoshta ndonjë projekt pasarelash. Lidhje me modelingun. Vetëm kaq, në lidhje me modelingun. Ulemi në takim, sigurisht, më herët, dhe në të gjithë bisedën që kam bërë me Joni Peçin, asgjë, unë isha të jetë
edhe emocionuar, por edhe pak e nervozuar, pse s'po më thot asgjë, kush është personazhi që do të vijë, Ardi Xhebreja. E pash Arditin. Ishte koha kur jo shumë gjatë, unë kisha dhënë dorëheqjen zyrtarisht nga Radio Televizioni Publik Shqiptar, dhe si e till, kur pash Arditin, asgjë nuk mendova për këngën magjike, thash, okej, okay, e diela shqiptare, ndoshta, është në fund të sezonit, po përgatitet. Mund të jetë ndonjë bisedë e cila mund të lidhet ndoshta specifikisht në sezonin e ardhshëm me këtë çështje. Po jo. Në bisedë si për teksa përshëndeteshim dhe në thonjza ngrohej pak biseda edhe konfidenca mes njëri tjetrit, Arditi me buzëqeshje edhe i lumtur më thot, unë kam vendosur që ti të jesh prezantuesja, bashkëprezantuesja në këngën magjike. Dhe unë, urdhëro, dhe unë tani që e kujtoj atë moment, rënqethe me tëra. Po, po, edhe po më shikon dhe në dritë syrit, dhe unë që emocionohem kaj shumë, dhe e pranoj, jam përlotur, nuk e kam pritur, mbuloj fityrën, duke qeshur, edhe shikoja jo në peqin po thuaj se e huduar. Tash nuk kam mundësi kjo, të lutem, mund t'jem në një ëndër të cilën qyshe vogële kam menduar, sepse kur je pjesë e televizionit, ti pa diskutim që shikon vendos disa objektive, e thua një ditë duhet jam në atë skenë. Pavarësisht dëshirës, ti nuk e di se a do të vijë apo jo ai moment, por ti e motivon vetëm me këtë ëndër të bukur, me këtë ëndër magjike. Ti them të lutem Ardit, më pisko pak, se mund të jetë një ëndër kaq e bukur sa mund të zgjohem dhe mund të zhgënjehem. Arti ti qesh, më pisko pak, je real, dhe kjo ka qenë reagimi, dhe është vërtet e reagim, dhe më mbushen sytë me emocion, më mbushen sytë me latë, dhe pa diskutim, jam shumë mirë njose. Në atë moment nuk dija se si t'ja shprehja këtë knajsi të madhe, është sa privilegje dhe knajsi t'jesh në një skenë të tillë madhështore, magjike, aq edhe përgjegjësi e madhe është Aulona, kur ke parasysh që një emër i madh si Ardit Xhebreja kërkon maksimumin. Dhe jo vetëm për Ardit Xhebrejën, por ti përpiqesh edhe për gjitha sfidat që ke kaluar në këtë rrugtim tëndin 10 vjeçar dedikuar specifikisht medias, përpiqesh të japësh maksimumin që ti të marrësh po maksimumin. Dhe çdo ditë secila nga ne, secili nga ata që kontribuon në media, pavarësisht sfidave e vështirësive, thot, unë jam i Zoti, rrëzohem një herë, ngrihem 1000 herë, po e rëndësishme është dëshira dhe pasioni. Unë shpresoj që do të dalim me sukses. Dhe këtu dua të qëndroj pak, sepse i tha momentet e bukura, emocionet e bukura. Dua të di kur filluat të shikonit dhe të lexonit në portale, në media, që emri juaj u bë publik dhe pat disa komente, për shembull, në rastin, shtremëronte kokën, e? Çfarë ka ndodhur këtu? Nuk jam e di, Selina. Cila është një gjë që ju ka mërzitur? Ta filloj unë? Mërzitur nuk do thoja. Thjesht në Shqipëri është shumë problem fakti kur disa, jo disa televizionet, se jo gjithë televizionet bënë dhe jo gjithë moderatorët e bënë. Arditi, së të mos këtë vit njëre, ka bërë risi, mendoj, në mediat shqiptare, që i ka dhe mundësin, si kur mua për prezentim, ashtu dhe Adi Vrapi, që është gazetari mirë njërë, por s'ka pas të bëj me muzikën dhe pjesë e juris, edhe për atë është risi. Dhe mendoj që në Shqipëri është pak problem kur hapsira publike i jepet të figurave të reja. Dhe nuk e suportojnë shumë të gjë, gjë që në opinionin tim nuk qëndron, sepse në gjithë botën ne shohim rinësi, në televizion shohim figura të reja, do të thonë, pavarësisht se të vjetrit janë po aty, ka hapësirë dhe për të rinj. Dhe mendoj që kjo pjesa na tek unë nuk është suportuar shumë. Do të thonë, kush është kjo? Si dhe ka kjo me moderimin, me prezantimin, disa portale më këshin cilësuar si blogere, ndërkohë jam balerinë me shumë vite. E kështu. Po, komente pozitive kanë që... Pa tjetër, nuk unë ndjeva keq, se pozitive shumë. Pa tjetër. Nuk unë ndjeva keq, për kundra zi, thash, okej. Jo, nuk prisja, në fakt, kisha komente pozitive nga të gjithë. Ishte mëse normalja. Po, duhet të përgatitesh, sepse
sidomos më pa, kur vjen momenti që ju do ngjiten në sken, do jetë nga magjike, dini që janë të gjithë me lup, me lup, me lup. Patjetër, patjetër. Aulona, në jetë thash, sa janë sfida dhe vështirësit, janë dhe arritjet dhe sukseset. Çfarë është e rëndësishme për një individ, është që të mos dorëzohet kur. Dhe mendimit tjerëve, qoftë ai edhe negativ, të mos shënjoj atë moment shumë të rëndësishëm për këtë person. Rasti konkret thash, për mua ka qenë një surprizë shumë e bukur. Ndoshta mund të jetë ndër më të veçantat, cilat kam përjetuar deri më tani, sepse nuk është pak të ngjitesh aty. Provosh krejt një natyrë tjetër e të qenurit afër me publikun. Provosh ca emocione të cilat ti i shmang kur je në studio televizive, për shkak të mungesës së publikut, duart rokitjeve të tyra. Pra ne dhe më falë që ndërpres, ke pasur gjithmonë një profil më ndryshe, patjetër që duke u lidhur imazhit dhe me Matildën si moderator, speaker e lajmesh dhe emisioni mëngjesit, pra dhe të kalosh në një gjë të tillë pa diskutim festival që është më shumë të show. Është madhështore, është shumë madhështore dhe isha e bindur që në momentin që kam marrë ftesën dhe që pas një lloj hezitimi e pranova, që nga ai moment isha e bindur që do të kishte komente nga gjitha format. Thënë ndryshe, këtë në fakt e kam bërë një pakt me veten që në momentin që unë kam qenë pjesë, jam bërë pjesë e medias, se në jetë nuk na duan të gjithë, pa diskutim. Pa kritikat atyre personave që në shohin ma atë lupën e madhe të zmadhuar, ne ndoshta nuk gjejmë forcën për të ecur përpara, por është pritur mirë emri im deri më tani, nuk dua të merrem specifikisht, por edhe nëse do të kishte ndonjë koment, unë besoj që çfarë është e rëndësishme për ne është të ecim përpara dhe të dalim me sukses dhe të plotësojmë objektivat tona, të japim maksimumin ton, sepse nëse do të na donin të gjithë, atëherë do të ishte një problem shumë i madh. Shumë e vërtetë, jam shumë dakord me këtë. Çfarë prisni nga kjo eksperiencë? Erdi ftesa, ju është eventi më i rëndësishëm që the edhe nga ana profesionale. Ku mendoni për të ardhmen? Çfarë prisni ju nga kjo eksperiencë më magjike? Çfarë do dëshironi ju t'ju sillte më mbrapa? Dëshirat janë pa dyshim të mëdhaja, por të them drejtën Aulona, unë personalisht nuk kam menduar asgjë të këtij lloji, thjesht dua që dalja ime në festival, në natën time dhe natën finale, tjetë si pas parimeve të Ardit Gjebres. Se të gjithë dim që është korrekte dhe në prokon shumë, dhe fokusi im për momentin është janë vetëm në të finale. Të mos gënjesh Arditi dhe pa tjetër të gjesh sa më dej në prezentimin tënd. Po është televizioni diçka që ti e ke ndërmuar dhe ke menduar? Nuk e kam menduar, por në momentin që më është propozuar kënga magjike, thash çfarë janë disa mendime të reja po më vinë. Të tipit që ndoshta mund edhe të zhvillohem në televizion. Po jo, nuk kam menduar asgjë sikur ju thash. Thjesht edhe e mendoj patjetër. Çfarë pres? Pres tash që kjo si vërmarje, kaq e rëndësishme, të konkludoj me shumë sukses, të arrij pritshmëritë edhe të krijoj një lloj krenarie edhe për Arditin, për faktin se na përzgjodhi, dhe të shkoj fiks ashtu siç ai ka krijuar në mendjen e tij atë skenarin e trenetëve të këngës magjike. Jo vetëm për Arditin, pastaj pritshmëritë janë tek vetja, jap maksimumin dhe të dal sa më mirë, të provoj një dimension tjetër të vetes, siç e thash edhe më herët. A mundem apo jo, sepse ndonjëherë Aulona ne i vendosim objektiva vetes shumë lart, për të cilat ndoshta nuk jemi dhe shumë koshiente sa mundemi ta arrim. Dhe në momentin që diçka e tillë madhështore na jepet, ti provon dhe veten sa është aftësia jote deri ku ti mundesh të shkosh. Pra unë uroj dhe shpresoj që këtë të arri me shumë suksese dhe për veten time dhe për iniciativën. Është një sprovë, një sfidë e bukur, e këndshme, do të jetë kujtimi më i bukur tash për mua dhe kaq. Nuk kam pritshmëri të tipit pas këngës magjike do të bëhet nami, do të ndodh hataja, unë do të vijoj sekundër edhe tani, jap kontributin tim në atë dritaren publike që është besoj një nga misionet më të bukura që mund të kemi, për të çojmë fjalën, për mes të cilës të japim qetësi,
për mes të cilës mos mbajmë anshmëri, të trajtojmë problemet ekonomike, sociale, e tjerë, në bas të asaj çfarë ndodhë në qoqëri shqiptare, po pse jo t'japim edhe momentet bukura, lumëtërie, gëzime. Pra, përpishemi të jemi vetvetja. Dhe unë them që edhe pas këngës magjike, rrugtimi im në media besoj dhe uroj edhe shpresoj që të vazhdoj. Dëshira është kjo, po sa do t'jetë mundësia, pastaj jo gjithçka varet nga ne. Për tani unë do t'ju them se çfarë presim ne, publiku. Çfarë prisni ju? Çfarë preti ju? Se jemi shumë kurioze. Kur do zgjeni ju të dy? Jo. Shiko, të tregojmë edhe një detaj. Se me arditin e di që nuk zgjeni, po. Arditin. Kush guxon të zgjet me arditin? Por guxon që të përjashtohet momenti i fundit. Jo, jo. Përveç saj, unë dhe Matilda jemi njohur rastësisht. Rastësisht. Në dy sfilata. Po, në dy sfilata. Domethënë në një punë tjetër. Dhe si për çudi dhe Matilda dhe unë jemi vajza që nuk para përzihemi me unë personalisht kur nuk ka ndodhur që në për të tilla evente të përzihem me vajzat e tjera, kupton, kemi para të Terezin ton. Por në një moment patëm një klik, një energji që na bashkoi dhe kemi diskutuar për shumë kohë, domethënë jemi prezantuar dhe para se të merreni vesh që jemi ne të dyja, ne një farë marrëdhënie kishim krijuar, ndotuar. Dhe kur e mora vesh që është Matilda, thash, një çlirim. Sigur. Nuk e di pse është ky çlirim, është vërtet është çështje energjie çfarë ke. Patjetër, dhe shikoj, shumë e rëndësishme partneriteti, është shumë i rëndësishëm dhe kur je me njerëz se ti nuk i njeh fare dhe nuk e di çfarë energjie kanë. Por për të gjitha në thonjë za gojët e liga dhe mendjet e liga, nuk kemi arsye pse ne të grindemi dhe të eskalojmë marrëdhënien tonë. Nuk besoj se ndonjëra mund të interferojë në jetën profesionale të tjetrës, edhe pse unë doja ta propojë një aliroj vendin on, nëse ka ndërmend të ndryj profesion. Mendoj që po të jetë dëshira ka vend për gjithë në këtë botë. Po të jetë dëshira edhe me punë, me vullnet, secili gjen hapësirat e veta. Kështu që unë nuk ja liroj vendin. Të ta ketë qartë. Por ajo është e mirëpritur në media dhe sa më përket dhe sa eksperiencë kam, me kënaqësi do ta udhzoja, me kënaqësi do ta ndihmoja nëse do i duaj. Po vendin jo, të lutem. Çfarë është një gjë që tjetër çfarë pret? Prit ja, ka. Jo, kaq pret. Çfarë kaq pretim? Që të rrëzohet ndonjëra nga ju të rrëzohet. Tani, edhe nëse rrëzohemi, un kam marr përsipër që edhe ashtu larg qoftë. Uroj dhe shpresoj mos ndodhi. Aty do të dalë në skenë. Pra, unë nga jo skenë. Nuk hikën. Jo, deri sa ta kryej. Se për Selin do jetë më lehtë, edhe nëse rrezohet, bën pastaj një piruet, një sparkat, një bën kështu pjesë të show-t. Dua të di çfarë është një gjë që ju e keni të përbashkët dhe diçka që ju të dyja jeni totalisht të kundërta dhe që mendoni do reflektohet dhe do jenë pika tuaja të fortë. Tani ne e dimë që njihemi, po se njohim njëra tjetrën kaq shumë me detaje. Çfarë mendoj unë që kemi pikë të përbashkët është eksperjenca që kemi në media dhe komportimi qoftë edhe me kamerat, po qoftë edhe Selina në duar tërkitje me publik është mësuar më herët, edhe unë pa diskutim kam pas eksperiencat e mija dhe kjo ndoshta mund na e thjeshtoj disi edhe punën edhe angazhimin tonë. Emocione do jenë të jashtëzakonshme, kjo është pak po e sigurt. Unë pata emocione që isha tek Telebingo Shqiptare dhe mundesh të bëja atë performancë shumë të bukur, faleminderit edhe Gerd Vasos, po edhe Selinës, që nuk dha maksimumin e vetë, donte që të ishim pak aty aty, të dukeshim si dy balerina të dyja. Të kundërta, diçka që ju ndan nga njëra tjetra? Po, sikur tha edhe Matilda, pavarësisht se njihemi, nuk njihemi deri në atë pikë. Po mund të them që një të përbashkët tjetër mund kemi edhe pasionin për modelingun që sikur e tham aty jemi njohur, aty ka qenë fillesa marrëdhënies sonë. Po të kundërta, nuk e kemi sprovuar njëra tjetrën në ekstreme për të kuptuar çfarë kemi. Një ide mund të krijohet në tip, në karakter. Po mund ta krijojmë sepse jemi të dyja tani futemi pak në astrologji, jemi të dyja shenja ajri dhe shenjat e ajrit kanë edhe këtë këmim bashkë, i marrin gjërat me pasion. Un jam edhe tolerante nga natyra, kështu besoj që s'kemi për të patur probleme. Kemi karakteristika pothuajse të ngjashme. Pra e dim që e duam një gjë dhe japim gjithë forcën tonë, gjithë energjinë gjinë tonë për dalë sa më mirë. Dhe deri tani nuk i kemi gjetur të kundërta njëra tjetrës, do të aprovojmë rrugës. Mirë, është edhe ende shpejtë, nuk e një njësur, besoj me prova, me jo, shumë shpejtë.
Ne bëjmë prova personale, këtë më thoja se patjetër. Jemi ende në fillim, akoma nuk është bërë prezantimi i këngëve. Kush e keni ndonjë këngë të preferuar nga çka keni dëgjuar? Po, tani këngët janë shumë bukura të gjitha. Po nuk do të pyes kë keni. Po a keni apo s'keni? Jo, patjetër, këngët këtë vit kanë qenë goxha të mira dhe unë personalisht kam ndjekur të gjitha. Mendoj që deri tani konkurenca është tepër e fortë. Edhe këtë rast i urojmë edhe suksese të gjithë. Edhe një artist, pra kategoria artist veterin, duhet të thënë që edhe kontributi dhe impenjimi i tyre për të sjellë një performancë dinjitoze ishte në nivele, po them, shumë të mira. Pra aq sa unë e njoh muzikën, pra aq sa kam ndjekur ndër vite, gjithnjë në fakt Krenda Magjike ka patur performanca të jashtëzakonshme, zhanere të ndryshme, megjithatë, le të jetë një emocion, një garë bukur edhe për ata, edhe fitos për njëri. Për ne do të jenë gjithë preferuar. Po sa ndja një përbashkët tjetër diplomate gocat që të dyra. Dua të di cila është një këshill që ju ka thënë Arditi. Këshilla e parë që ju ka dhënë. Jini vetvetja. Njësoj. Ta thash, kam përshtypjen që jo pa qëllim ai na përzgjodhi. Duke njohur natyrën, kontributin e secilës, në ato angazhimet e veta publike, për këtë arsye na ka zgjedhur që të jemi vetvetja. Unë pak edhe me natyrën time të flasin fizike, shpesh tregohet qartë që mund të jemi një natyrë rebele ose kundër rrymës. Të qenurit vetvetja besoj që do të shijoj çdo lloj gjëje tjetër. Dhe meqense e përmendet disa herë këtë natyrë rebele, cila është gjëja më rebele që ti ke bërë në jetë? Jo, më jo. Që thua televizor. Nuk e mbaj mend. Ama diçka tani e ke bër. Ty të erdhi natyrshëm kjo pyetje tani apo e kishe planifikuar? Jo, jo. Më erdhi meqense e përmendesh era dy që te jam natyrë rebele përveç prerjes së plagëve që të konsiderohet. Kaq. Kjo ka qenë rebelizmi më i madh në aspektin publik, po themi. E po s'ke ai rebele. Ne ka po ta. Jo, ndoshta. Po ti s'je një natyrë. Jo, si të shikoni jam sweet, ëmbël, thjesht, nuk jam kaq rebela. Ndoshta kjo është një kundërtë jona. E shikon, po ja u nxjerr me stil të kundërtat. Ashtu duket. Nuk është ashtu, ë? Je ti rebele. Edhe ti. Ka pak kamuflim në. Natyrë, do thoya e lirshme, jo rebele, po më pëlqen të jam free. Kush është ujor nga ju të dyja? Unë kam ascendens. Nga që thashë një ajri, se ujori është në qik natyrë rebele, po... Të lidhë gjithë me këtë? Po... Nuk njërës ujor për dalë. Po pritë, me të nuk kam baruar akoma, edhe pse po më sinjalizojnë që jemi në fund. Po se ka shpejt kaluar minutat? Kanë kaluar, biles, është ka një 10 minuta që ma bën këshu e mbyllë. Më thuaj, ja ullon. Javën e kaluar, tu të ullur tek tavolina Hajde Flasim, kisha Ardit Murataj në një intervist që normalisht e ke ndjekur edhe akuzat që a i ka hedhur ndaj RTS-s, po kur pyet në lidhje me ty dhe Florin, tha nuk i njo personalisht, kam respekt, por e them që a i emision është timi, unë jam akoma zyrtarisht prezantuesi. Veqë se të kam këtu. Dhe që farë do nga unë? Nëse ke diçka për të thënë. Kam diçka për të thënë. Nuk e di nëse e ke dëgjuar. Nuk e njo asun personalisht Arditin, kam parë daljet e ti, e kam vlerësuar për atë që ai ka bërë, për aq sa unë kam patur mundësi në fakt. Të kem kontakt me televizionin është e pamundur, se kur punon vetë në televizion është e pamundur që të ndjekësh të tjera, tash ne e dim edhe për shkak të kohës e impenjimeve, angazhimit e fokusit që duhet të japim asaj që marrim përsipër. Në raport me, si tha Arditi, është ende imi, është një e drejtë e tij të thotë atë çfarë mendon se është e tillë. Por më shumë se sa një bisedë mes meje apo mes nesh edhe atyre, le të mbetet për të zgjidhur institucionalisht. Këtu, jo vetëm këtu në këtë emision tonë, por në asnjë dalje tjetër, unë nuk përfaqësoj institucionin, pra Radio Televizion Publik Shqiptar, në kuptimin si drejtues apo si shkalla më e lartë hierarkike e këtij institucioni. Pa diskutim sa kohë unë jam pjesë e këtij televizioni, do duhet të kem edhe unë ato maturimet e mia, sepse unë jam gazetare, por përpara se të jem gazetare jam Atilda, jam njerëzore, kam jetën time personale, private,
po është edhe profesionale. Dhe ku flasim për profesionalizëm, sigurisht që unë përfaqësoj edhe veten, edhe atë ku marr pjesë, po themi institucionin. Nëse është emisioni i Arditit apo i kujdo tjetër që pretendon, le të shkoj të zgjidhi këtë çështje institucionalisht dhe të marrë të drejtën që i takon, pa diskutim. Por ajo çfarë unë duhet të them, në përmjet edhe pyetjes tante, por edhe kujdo, unë e them gjithmonë, asgjë nuk është e përjetshme në të botë. Asnjë vend pune nuk është e përjetshëm. As vetë jeta nuk është e përjetshme, Olona. Ne dim ku kemi ardhur në këtë jetë, por nuk dim se si do të jetë rrugtimi ynë, përpos vështirësive, uljeve dhe ngritjeve. Dhe nuk e dim se kur rrugtimi ynë i jetës do të marrë fund. Si e till, unë mendoj që edhe një vend pune nuk është e përjetshëm. Unë mund të jem sot, mund mos jem nesër. Unë isha para Arditit, nuk isha më. Pra, ka një cikël, riciklohen gjërat, kush ka të drejtën, kush ka dëshirën të investoj, leta i gjej hapsiren, leta i gjej me pasion dhe me vullnet në pun, leta i gjej hapsiren në media, në dritaret mediatike. Tash, unë nuk kam asgjë pronë private. E vetëmja pronë e imja është vetja ime, është digniteti im, është karakteri im, është ana ime profesionale, është ndjesia ime dhe qasja që kam me tjerët. Pra nëse Arditi apo dikush tjetër mendon se është emisioni i tij Mirëmëngjes Shqipëri, le të shkojë dhe të zgjidhë institucionalisht me drejtuesit e radio televizionit publik shqiptar, me njëri tjetrin ne nuk kemi asgjë sepse s'kemi se si. Përkundrazi, unë uroj shumë suksese, jo vetëm Arditit, po të gjithëve. Të gjithë kolegët doja t'i shikoja në kushtet më të mira. Tani, ishte shtëruese? Jo, ishte shumë okej, okay, po duhet të di nga Selinë se kjo bota e baletit është, po kaq e vështirë edhe ndonjëherë edhe armisore, apo me debate, me shërën. Mendoj që ku ka art, ka ego shumë të madhe, dhe patjetër edhe profesioni baletit është një luftë e ndezur gjithmonë që nuk pushon asnjëherë, nuk ka një fund ajo luftë, po gjithë secili ka vendin e vet, për gjithë ka vend. Kush meriton më shumë, ndahen me kategori, por mendoj që për gjithë ka vënë. Po, vajzat e tjera, kolegët e tua tek Edela Shqiptare, ke ndjerë ti ndonjë? Jo, më sa të them kemi brenda familjes Edela Shqiptare kemi një frym shumë të mirë, bashkëpunuese, suportuese. Por pastaj nga kolegët e tjera nuk e di. Për gjithë ju që më doni ju puth, për të tjerat pastaj. Ky është fati im. E hidhur, ishte naive. Do të them një gjë, po nuk dua të keq kuptohet, nuk më është dashur kur të trokas në përzyra, të kërkoj vendet që ose i doj për momentin. Ky besoj çdo gjë që më shofruar në bazë të profesionalizmit, por në korrektesës. Unë si Selin, se si kur tha dhe Matida, unë pavarësisht se jam balerin, në fillim jam Selin. Po, atjetër. E kape lajmin, në ullon, ta bëri lajmin. Kolegët, e morën vesh. Ashtu dhe të dashura kolegët. Ishte shumë e hidhur, ka shumë bëllë dhe bukur sa erdi nga Selin. Si tha, jo, tha, unë nuk jam rebele, jam shumë naive. Po tha, nuk më shdashur të trokat. Nuk më shdashur. Në një intervjist tjetër, do marim vesh edhe kush ka trokitur, pse ka trokitur, Matilde do kemi hyrë, do i marrë gota, në batë në të mbaroj, ju përshëndesim. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe. Është shumë qejf kur ke të ftuar që ta bëni intervistën kaq të bukur edhe duket sikur je në një bar duke bërë bisedë, duke pirë një gotë, për të pirë nuk ju dash, se mbërtet Arditi pastaj do të mos më i kesh trajtuar. Jo, para duhet të jenë në formë, duhet. Po, Aulona, tani ti e di që sa e rëndësishëm të pak ne të treja, e kemi shumë të rëndësishëm mënyrën e jetesës dhe duhet uj, vetëm uj. Brendoni që të mbini veç me thejnë? Veç e vetë? Ju të stuar asë cila, më vete që të flasim edhe një qikë më gjatë. Kur, pas këngës magjike? Pas këngës magjike, të shofim që ka ndodhur edhe. Tani, nuk e di sa do tjetë interesi atërë, se në duhet pak edhe kështu për batut. Varet si do tjetë lista e kërkesave, ti po në e bëm ftesën të parë, do të vim, që ka lëmë kështu, po u rëzuat hajden, po nuk u rëzuat, nuk kam që duat. Ua, që kanë gjasat që mos dhvima, që që kanë gjasat. Vesta duket, e mbëllën bukur. Alem dhe shumë dhe shumë suksese, jam e bindur që do shkëlqeni, edhe jeni kaj shumë solare, sa që ajo kënë do shëndri, jam e bindur. Tule, urojmë dhe shpresem, falem dhe shumë. Falem dhe që na kene ndikur në këtë pjesë të parë, ka publicitet, rëkëtemi pas pak.
Ta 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 ta.